My birthday is coming. Kemi që në datën 11 orë që dëgjojmë të shprehet, ditëlindja ime është duke ardhur dhe ne po e presim, po flasim për ish konkurrenten e emisionit të dashurisë, e cila dim që në 10 orë ka ditëlindjen dhe presim të shohim se çfarë dhuratash do të serviren për të, por për më tepër të shohim se cila do të jetë edhe festa organizuar nga Ledjana Prenga, siç tham disa ditë më parë, ajo ka realizuar një photoshooting të cilën presim të ta publikojë. Në ditën e saj të lindjes, ndër të tjera presim gjithashtu të shohim edhe komentet që do të ketë në profilet e saj në Instagram.